Artisti i arteve pamore Helidon Gjergji prezanton për publikun kryeqytetas 3 vepra për kufijtë kulturor, etnik dhe fetar. Teksa na rrëfen eksperiencën e tij në vende të ndryshme, shton se kufijtë më të mëdhenj janë ata klasor. Helidon, përshëndetje. Riktheni sërish në Tiranë, kësaj herë për të prezantuar 3 punë tuaja të njëkohësisht ku kanë në qendër kufijtë, kulturat e ndryshme dhe nga ana tjetër edhe censurën, retroushimin të fotografisë. Por duke nisur tek puna e parë për kufijtë, si ka lindur ajo? Puna parë që i prezantova dje ishte quaj condimentos, janë erzat në spanjisht, edhe ishte për Bienalen e Manifestës 8 që u bë në Spanjë. Dhe tema vete e Bienales ishte e tillë që kishte të bënte me kufit. Dhe qyteti ku u bë Bienalja ishte Murcia, që është në kufirin, në skajin gati më jugor, themi, të Europës, ose një ndër skajet më jugore të Europës, që është shumë afër Afrikës. Edhe është një qytet që duke qenë edhe afër Afrikës, ka një histori shumë të pasur me shkëmbimet që kanë qenë ndërmjet Afrikës së Veriut dhe Europës së Jugut. Kur them shkëmbimet, për mirë apo për keq, shkëmbimet kulturore, por edhe luftat që ka ekzistuar ndërmjet komuniteteve, fetare, etnike, etj. Dhe si rezultat i këtij shkëmbimi, Murcia është shumë e pasur si qytet për sa i përket kulturave që ka. Dhe unë me atë kisha dëshirë që të punoja, duke u bazuar tek ideja vetë ekspozitës. Ishte një punë që procesi për bërjen e punës ishte po aq i rëndësishëm sa vetë puna. Dhe pjesë e këtij procesi ishte edhe bashkëpunimi me një person të verbër që kishte lindur e verbër, por që ishte lokale aty, do të thënë nga zonës. Dhe ishte e njihte qytetin si ndoshta shumë më mirë se të tjerët që kanë dhuratën e shikimit. Dhe ajo që bëm bashk ishte që intervistuam restorante nga 5 komunitetet, e unë prezantoj, më tha do shkojmë te filan restorante, dhe i pyetëm për erzat që këto restorante, këto kultura përdorin në kuzhinën e tyre. Natyrisht, ne i bëm në mënyrë shumë sistematike të gjithë listën, ishte nga 10 erza për secilin kulturë, dhe në fund, kur i vum të gjitha së bashku, dilnin shumë të ngjashme. Në realitet kjo nuk është e vërtetë, sepse një ndër komunitetet për shembull ishte komunitet anglez, nga që është shumë ngrohtë e tjerë, edhe shkonin pensionista dhe kanë krijuar një komunitet vetin aty. Dhe megjithatë, duke i bashkëtuar për një kohë të gjatë këto komunitete, fillojnë të ngjajnë me njëra tjetrën, sepse në të vërtetë kulturat kanë shumë gjëra të përbashkëta dhe kur i afron, pra kur hiqet ai kufiri artificial që ekziston ndërmjet kulturave, këto të përbashkëta dalin pa. Dhe kjo ishte ajo që më interesonte mua. Dhe në mënyrë që ta bëja këtë edhe më të qartë, ekspozita ishte, ose puna, ishte në errësirë. Po ashtu dhe puna ishte në errësirë. Kjo ishte një nga arsyet që unë kisha një asistente të verbër. Dhe i vum të gjitha erzat në muret e galerisë, e hapësirës, dhe njerëzit me anë një litarit vogël që shkonte rreth mureve, e ndiqnin litarin dhe ndërkohë i merrnin erë punës në vend që ta shikonin punën. Dhe ishin gjitha komunitetet, 5 komunitetet, njëra mbas tjetrës, dhe fillimisht arrinin t'i dallonin erzat. Kjo lloj erze, kjo. Pastaj gradualisht humbet sensin e nuhaturit, se kemi aq të fuqishëm sa të shikimit, dhe nuk arrinin të dallonin më. Dhe humbiste kufiri. Kjo ajo ishte edhe pjesë e metaforës. Më pas ju vini sërish me një temë tjetër për kufirin, por kësaj herë në liçenin e Shkodrës. Ka ndikuar për zhvillimin e kësaj teme dhe ajo çka ju keni kaluar në fëmijëri në Shkodër, kur hera herës duhet ishin buz liçenit dhe për të kapërcyer ka qenë edhe e pamundur. Ishte e pamundur, ose nëse ishte e mundur rrezikoja jetën. Po, padyshim që Shkodra është një qytet i tillë, domethënë shumë i ngjashëm me Murcian, si për komunitetet fetare, po edhe ashtu etnike.
Për shembull ka një komunitet shumë të fortë malazez në Shkodër. Dhe unë kisha në klasën time, vetëm klasën time mund ishin rreth 3-4 veta që ishin malazez. Pavarësisht se ne as nuk e dinim ndoshta. E dinim që ka një komunitet malazez. Le të quajmë Podgoriçan, sepse vinin nga Podgorica. Dhe ata kishin për tu adoptuar, kishin hequr pjesën e fundit mbi emrin dhe kështu që nuk dalloheshin. Nga ana dukeshin si gjithë tjerë, nuk ishte një ndryshim nga ana fizionomia. Dhe këta janë miqtë e mi më të mirë, domethënë. Dhe as nuk e dinin fare. Pra nuk pavarësisht se gjithë konflikteve që kanë ekzistuar, slavët me shqiptarët e tjerë. Kur vjen puna, jemi njësoj, nuk ka. Dhe kemi shumë ngjashmëri, se nuk jemi njësoj. Kemi shumë ngjashmëri, kemi shumë përbashkëta. Kur nuk i dim këto kufir, domethënë kur nuk i shikojmë kufirin, por thjesht ulemi në tavolinë pa asnjë lloj paragjykimi, jemi komshi, është e njëjta gjë, domethënë është Ballkani. Dhe kjo ishte ideja e ekspozitës dhe titulli quhej Shkodar, se përbëhet nga Shkodër, ne i themi Shkodër, ata i thanë Shkodar, Skadar. Jo, Skadar Lake. Dhe unë e formova bashkë, sepse liçeni në fundet një është ai, nuk njeh kufi, nuk njeh politika, është liçen. Helidon, ju vetë personalisht i keni thyer ose i keni kaluar këta kufi në vitet 90. Si ka ndikuar në jetën tuaj kapërcimi nga Shqipëria në Itali e sot në Amerikë? Po kjo është pyetje shumë e mirë, sepse një ndër arsyet që unë punoj me këtë temë është sepse kam kaluar kufin dhe kam jetuar në shumë vende. Në asnjë vend s'kam jetuar më shumë se 10 vjet ndoshta tani në New York më bëhen më tepër se jo ndoshta, po janë bërë më shumë se 10 vjet. Dhe aty e shikoj këtë idenë e kufive, siç duken kufit dhe ndërmjet kulturave. Më ka qelluar që kam jetuar edhe në qytete që kanë pasur këtë, edhe Shkodra, edhe Napoli ku kam jetuar është një qytet shumë interesant, ka komunitetet e veta. Pastaj New York, Chicago, qytetet amerikane janë të lindur të tilla, janë bashkësi komunitetesh të ndryshme. Dhe aty edhe përforcohet më tepër kjo ide. Domethënë zhduken shumë kufi. Ka kufi të tjerë pastaj, por Cilat janë kufit e tjerë, ata që juve her pas here u riktheni apo kanë lënë gjurmë tek ju brenda jush? Po kufit e tjerë shpesh janë kufi klasor, kufi që kanë bëjnë me ekonominë, që janë shumë të forta. Dhe pastaj ato dhe krijojnë ato dhe i ngacmojnë këto kufit e tjerë, domethënë krijojnë i nxitin, i cytin, si thosh. Kufit e tjerë, sepse nuk është, prandaj ne kemi problem me kufit, sepse dikush i nënvizon, dikush i shfrytëzon. Edhe sot momentin një ndër arsyet që unë i kristalizova këto tre punë është sepse është një temë shumë e rëndësishme për gjithë tokën, për planetin tonë. Po flitet shumë për nacionalizmin dhe kozmopolitanizmin, pra të qenit hapur, të qenit pa kufi. Dhe kjo është jo vetëm temë, po krijon konflikt, ka konflikte për momentin, ka politika të cilat punojnë në një drejtim dhe politika që i kundërvijnë kësaj. Shikohet edhe në Europën e Bashkuar, shikohet edhe vetë në Shqipëri. Domethënë janë, prandaj edhe arti im thjesht ndjek, si thua, zhvillimet bashkohore të politikës. Një nga temat e tjera që ti prezantove ishte edhe retrushimi, censurimi i fotografive ndryshme ose mënyra se si ndër vite në momente ndryshme historike artistët kanë lënë dorë mbi fotot caktuara. Përse pikërisht këtë? Kjo ishte pjesë e temës kufirit. Arsyeja që unë kisha marrë shumë shembuj të ndryshëm të retushimit ose të censurimit, për treguar që kjo ka ndodhur në të gjitha kulturat, nuk është sepse ne dim më tepër natyrisht ato që kanë ndodhur në historinë tonë. Dhe unë nga historia jonë kisha marrë vetëm një shembull, ndërkohë marrë shumë shembull nga 5 kontinentet pak a shumë të censurimit. Dhe jo vetëm nga ana gjeografike, por edhe nga ana historike, kohore. Pra kishte një hapësirë rreth 300-400 vjet ato dokumentat që unë përdorë. Martin Luther King, që është gjithsesi e shekullit 20, po kisha edhe më të hershme, që ishte inkuzicioni
i kishës katolike, inkvizicioni i kishës katolike është shumë i mirë njohur, por mund gjeja shembuj të tjerë edhe me fetë të tjera, pa asnjë lloj problemi. Ajo që më intereson sepse këto ndasi që ne shikojmë, domethënë, jemi ndryshe, edhe ata kishin njërin retushim. Pra është retushimi i historisë. Se si ne retushojmë historinë për të nënvizuar diçka. Nuk është bazohet në realitetin, por bazohet tek politika e personit që e shkruan historinë. Dhe kjo lidhej me kufirin, sepse duke qenë se ne e shkruajmë historinë si shqiptar, malazezët e shkruajnë si malazez, ne e shkruajmë në favorin tonë, gjithsesi. Mund të kemi më drejt ne se ata, mund të kenë ata më drejt se ne. Është vështirë t'ja gjesh fundin kësaj historie. Por s'ka rëndësi kush ka drejt në fundit. Rëndësi ka që ne të përpiqemi që të gjejmë atë që në bashkon, dhe jo atë që në ndanë. Ajo që më ngacmoi më shumë se fotografia që Enver Hoxha kishte retushuar në Bashkinë e Shkodrës, ishte edhe faktin se të gjitha këto retushime janë bërë nga artistë. E vërtet, artistët gjithmonë kanë qenë pjesë e një sistemi, pavarësisht se herë i kanë shkuar kundër sistemit, por gjithmonë artistët, ne kemi një farë mënyrë një ide kështu pak idealiste të artistit, ose gati utopike, që është artist Van Gogh, si thua, që rebeli, që punon i mbyllur në studio, nuk pyet për asgjë. Është vërtet, fatmirësisht ekziston edhe ajo. Por pjesa më e madhe, ashtu siç ekziston arti, po ta shikosh historinë e artit botëror, që kur e njohim të dokumentuar, ka një arsye, domethënë gjithmonë arti është i lidhur, shumicën e rasteve është i lidhur, nuk bëhet art për art. E bënte sepse kishte nevojë faraoni për murale që komunikonin një lloj mesazhi fetar ose mbretëror. Ishin sepse ishte edhe mbreti dhe i pari i fesë në të njëjtën kohë. Flasin rreth 5000 e më tepër vjet përpara. Dhe ishin artistë në funksion. Ne i shikojmë si artistë, i studiojmë si artistë nga ana, dhe por koncepti ai ishte punonte për mbretin në fundit. Dhe kjo ka vazhduar gjithkohës. Po të marrësh Michelangelo, nuk punonte Michelangelo thjesht për shkojnë në studio të punoj. Ai komisionohej dhe shkonte dhe bënte punën. E njëjta gjë me Leonardo me të tjerë. Pra kudo që rastet e Van Goghut janë shumë më tepër të izoluara se sa. Dhe natyrisht ai që retushon, ndoshta është një fotograf shumë i mirë që njihet edhe për punë të tjera, por edhe bën edhe atë punë. Ju vetë personalisht sa e lidhni punën tuaj me zhvillimet politike? Puna ime gjithmonë është lidhur me politikën. Herë më drejt për drejt, herë në tërthorës. Kur them për politikën, mund të jetë ekologjia, mund të jetë edhe te kjo, një nga këto tre punë, ajo e liçenit të Shkodrës ka shumë të bëjë me ekologjinë. Sepse në fundit ne nëse bashkohemi edhe më mirë. Kemi marrëdhënie shumë të mira me shtetin malazez për momentin, por mund të jenë edhe më të mira, që të jetë ky liçen një mundësi për të krijuar edhe pasuri në fundit. Jo vetëm thjesht nga ana kulturore apo bashkëjetesa paqësore, por për të krijuar ekonomi. Sepse është një liçen shumë i bukur, shumë interesant, nga ana ka pasuri ekologjike që po është në rrezik faktikisht, sepse kur s'ka bashkëpunim, kur ja lejmë faj njëri tjetrit, nga erdhi shishja, nga nga buna, nga lumi i ujit, nuk kur bëhen të lojrat ping-pongu, pastaj s'kush i ka fajin. Natyrisht pastaj liçeni e vuan atë, ekologjia e vuan. Dhe pra po, politika shfaqet në mënyra të ndryshme në punën time. Nuk është politikë e thatë, si thua. Aktualisht me çfarë projektesh po punoni? Po vazhdoni të zhvilloni të njëjtën temë apo do të ketë diçka tjetër? Jam duke punuar me një projekt në Itali, në pallatin Dukal në Martina Franca, që është një pallat jashtëzakonisht interesant. Edhe aty bëhet fjalë për komunitete ndryshme, megjithëse është një qytet i vogël, është pjesë e mbretërisë së Napolit, si ka qenë domethënë natyrisht. Dhe pallati është ndërtuar në 1600, nga fundi 600-700, dhe
nga familje napoletane, aristokrat napoletan, familja Caracciolo, dhe është afreskuar dhe në dhomat të afreskuar, është pallat mbretëror gati, pavarësisht se ishte dukej. Dhe temat e ndryshme që janë në këto dhomat, që janë 3 dhoma kryesisht, që janë të afreskuara më tepër se tjera dhe tema është edhe më e fortë, janë ato që më interesojnë më tepër. Njëra quhet është Arkadia, salla e mitit dhe salla e Biblës. Dhe për këto të 3 jam duke zhvilluar 3 punë të veçanta që gjithsesi lidhen ndërmjet tyre. Për sa i përket projekteve në Shqipëri, sepse ka një moment gjatë vitit që ju vini, shikoni hapësirat dhe nga ana tjetër prezantoni edhe punën që keni bërë. Kur vinë në Shqipëri, jo vetëm që rilidhem me njerëzit, me shtypin, me hapësirat e reja që po krijohen si Harabeli, është mjaft e re, hera parë që bashkëpunoj me ta, domethënë, dhe shpresoj të kemi raste të tjera për të bërë. Dhe unë e shikoj domethënë gjithmonë me një sy pozitiv që po krijohen këto mundësi të reja, përveç atyre që ishin përpara, që janë të dimensioneve të tjera, si galeria kombëtare apo muzeu historik, ndoshta nuk e di, po. Këto janë pra vlerëstuar që po pasurohet, si thosh. Për një vend vogël flitet gjithmonë. Dhe jam gjithmonë i lumtur që të bashkëpunoj me hapësirat e reja. Nëse nesër u jipe një detyrë në thonjza ose një projekt nga politika, do ta bënit? Nëse është projekt që më intereson patjetër. Po dyshim. Me kënaqësi bile. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit.